Si mund të flej më mirë në VAP? Ndonë se mund të jetë e vështirë të largoheni, kur ju dhe dhoma juaj është ngrohtë, ka gjëra që mund të bëni për të dremitur më mirë. Bëni atë që mundeni për të ftohur dhomën tuaj të gjumit. Ne priremi të bëjmë gjumë më të thellë në një dhomë gjumi të freskët, ta Philip Gehrman, një psikolog klinik në qendrën e gjumit Penn në Universitetin e Pennsylvania. Lëvizni ajrin në dhomën tuaj. Nëse nuk keni akses në ajër të kondicionuar, përdorni një ventilator për të ndihmuar që ajri të qarkullojë në dhomën tuaj. Qëndroni të hidratuar. Nëse nuk mund ta ulni temperaturën e dhomës, trupi juaj do t'i drejtohet një metode tjetër për të ftohur, djersitja. Përdorni shtratë të lehtë. Megjithëse mund të tundoheni të hiqni dorë nga çdo lloj batanie në motë nxehtë, mënyra më e mirë për të ndihmuar trupin tuaj të rregullojë temperaturën e tij. Shmangni një dush të ftohtë me njëherë para gjumit. Ndërsa zhytja në ujë të ftohtë do të ndihmojë trupin tuaj të ulë temperaturën e tij, ka të ngjarë që nuk do të ndihmojë në cilësinë e gjumit tuaj. Nuk është treguar të jetë efektiv dhe mund të jetë disi stimulues, tha doktor Fialia. Uji i ftohtë mund të jetë një tronditje për trupin, i cili mund t'ju mbajë zgjuar për më gjatë.